është e vërtet që ne kemi pasur debat me disa nga partnerët tanë lidhur me qasjen ndaj kësaj çështje. Nuk është sekret. Diskutimet tona kanë qenë absolutisht konstruktive. Nuk ka pasur absolutisht asgjë, jo si ato që janë thënë, po të ngjashme me ato që janë thënë për sa i përket tensionit apo presionit apo kërcënimit. Këto janë gjëra që nuk ndodhin në ato nivele ku bëjnë këto diskutime. Leximi i bërë nga ata që kanë vënë kujën se u bllokua Shqipëria dhe mbaroi ëndra europiane është një lexim në rastin më të mirë pervers dhe në rastin më të keq i qëllimshëm edhe për të lëndruar çdo që në fakt dëshiron suksesin në këtë rrugë. Deklaratat nuk flasin absolutisht atë që thuhet në komentet që u bëhen atyre, sepse po t'ishte për të shkuar në atë drejtim, nuk do kishin asnjë merak që të shkonin në atë drejtim. Por deklaratat flasin për domosdoshmërinë që të vazhdohet hetimi, të vazhdohet lufta kundër korrupsionit. Nuk shohim që të ketë dalë dikush dhe të ketë thënë për këtë arsye këtu ne nuk ecim dot më përpara, sepse ndërkohë çdo gjë që ka të bëjë me këtë proces është punë e përditshme. Domthonë në Bruksel, në Tiranë, mes Brukselit dhe Tiranë punohet përditshme për këtë proces. Deri tani nuk kemi asnjë arsye ta mendojmë këtë. Ky është fakti. Dhe thash, nëse do të ishte përmbajtja e atyre deklaratave e ngjashme me jehonën e deformuar që ju dha, do t'ju thosha që kemi një problem.